Jam shumë e lumtur që po japim Shkodrës nëpërmjet një përpjekje modeste, një pjesë të historisë së saj. Një botim përmbledhës me titull Shkodra në vitet e vendosjes së diktaturës komuniste 45-53. Pikërisht sot, në ditën europiane të kujtimit të viktimave të diktaturave. Janë emrat e historianëve, dëshmitarëve, pasardhësve, të cilët do doja sot t'i falenderoja me gjithë zemër për kontributin e tyre të çmuar. Falenderoj këtu profesoreshën Vilen, Romeon, Marcelon, Josefin, Çelon, Selamin, për referencat e tyre në konferencë. Sot pjesë e këtij botimi të institucionit të Këshillit të Qarkut Shkodër, në të cilin kam patur fatin ta drejtoj e t'i shërbej për 4 vite. Shkodra nuk mund të harroj të kalumen e saj. Ajo e ka pagu çmimin më të shtrejt me jetë dhe me vujtje. Qytetarët Shkodrës e të Malsisë u kalbën në përburgje dhe internime, për dekada me rallë, shumë u pushkatun dhe u vranë pa gjyqë. Sa e sa njerëz të devotshëm ndaj Zotit, muslimanët krishten, dhe atyne të devotshëm ndaj Adheut, e pësuan rënd. Çmenduria e diktaturës e shtypi dhunshëm Shkodrën, pikërisht se u bërball me krenarin e grave dhe burrave fisnik këtyne trevave. Ndaj sot ne kemi misionin, ti kujtojmë, që i gëzohet pushtetit monist, se demokracia është vlerë e sakrificave të mëdha, që duhet respektu e mbrojt me çdo kusht. Pikërisht për faktin se e djeshmja dramatike ka lënë gjurmë të thella, dhe për këtë arsye sotmja dhe ardhmja duhet të na ndriçojë në rrugën e bashkimit dhe jo të ndarjes. Me paqen e Zotit dhe rrugën e demokracisë perëndimore për prosperitet dhe integrim kombëtar. Me lejoni që të falenderoj të gjithë qytetarët dhe të përhulem me respekt ndaj vuajtjeve të gjithë secilit. Sot këtë ditë përkujtimore të viktimave të komunizmit jemi të mbledhur në Shkodër. Dhe rasti është shumë i gjetur. Puna e shkëtyshme që i Qarku i Shkodrës së bashku me autorët e këti librit kanë bënë për të tërgu, për të dëshmu lidhje me krimet e komunizmit, vjen të mënë një ditë caktume. Unë personalisht dëshëroj të falënderoj kryesinë e Qarkut Shkodër dhe personalisht kryetarin e Qarkut Shkodrës për iniciativën shumë interesante që na kanë lënë. Duhet kuptojmë një gjë, ne jemi në luftë. Lufta e harresës me luftën e kujtesës. Është një luftë, ju e shihni. Kjo luftë vazhdon. Veni re, politika shqiptare nuk dalloi e majtë djathtë, se e kena dha për gjys kohën që kena kanë. Nuk ka pas vullnetin më të vogël që krimet e komunizmit të fusin në edukimin shkollor. Kjo është një kritikë shumë e madhe. Pra, sot ne kujtojmë, jemi kundër harresës. Sepse kujtesa është argumenti thelpsor për edukimin e brezit të ri. Brezi im, edhe ndoshta në një për jush, nuk kena të ardhme, na kena të kalume. Por ne na tokon që të hedhim një farë të shnetshme, e cila dikur do të binë, jam i sigurt që do të mbinë tokën, tokën pjellore shqiptare. Edhe brezi tjetër mund t'i siguroj këto prodhime të mira. Këtë kujtes që s'duhet harrohet kur. Faleminderit për gjithëve që jeni prezent. Është folur shumë, flasim shumë, kujtojmë shumë, por në këtë vend që jemi këtu, duhet dini që njerëzit ju e dini, po shoqëria shqiptare nuk e di ai shumë, kanë qenë njerëz që kanë sfiduar vdekjen, kanë sfiduar dhimbjen, dhe njeriu në jetën e tij sfidën më të madhe ka me vdekjen dhe me dhimbjen, por shoqëria shqiptare fatkeqësisht e harroi njerëzit që sakrifikuar në jetën për liri, jetën për drejtësi, i harroi dhe politika shqiptare sepse u bë pragmatiste, erdhi me konceptin bolshevik të kapësh çat kapim,
dhe haroj fistikën e madhe të klerikëve, të zotnive, të njerëzve që s'kan varre. Dhe prandaj ky popull sot është në trishtim, është i varfër, është i përbuzur sepse përbuzi vlerat njerëzore. Dhe do vuaj, dhe do vazhdoj të vuaj. Dhe edhe partia jonë ku unë kam qenë, jam dhe jam dhe pa kritik, i harroj që bitë e baballarëve janë bitë e baballarëve. Dhe sot prapë në kryeministër ju keni bashkë me mua, keni të birin e Kristaqit dhe nipin e Spiro Kolegës. E harroj partia jonë. E neglizhoj, thoshte ti harrojmë se s'ka problem, sepse ishte ndryshe, s'ishte ndryshe. Kohën e bëjnë njerëzit. Ata ishin njerëz këshi. Të parëve tanë, babalarve tanë, të afërmve tanë, shqiptarve tanë, Zoti dhe koha ju dhatë drejtë. Ata ishin në anën e drejtë historisë. Dhe ju në anën e bolshevizmit. Dhe ja fatkesisht, kur nuk bëhen punët si shduhet, duhet ne dhe brezit e vi më pas të merret me një bolshevizm të kapitalizuar, milioner, miliarder. Dhe ju pashikoni edhe në Shkodër, nuk po i bëni do të balë. Pra sepse gjërat duheshin bërë, kur duheshin bërë. Me dhënë me në shtelet, por unë mendoj që ne si djathtë dhe Shqipëria është një rast i trishti komunizmit. Është rast i dështuar dhe ne duhet të themi këtë gjë. Kur e kanë thënë të parët tonë dhe kanë vdekur, para vdekjes, kur njeriu jetën ka të shenjë, ne duhet të themi sot që Shqipëria është një rast i trisht dhe gjithë djathtët duhet mblidhen me njëri tjetrin, se unë shikoj që humbin energji që zihen vetëm me njëri tjetrin, sepse përpara ka një klasë bolshevike të pasuruar si asnjëherë, asnjë kohë në veri. Është një rrugë e vështirë për ne, po është e domosdoshme që të mbrojmë misionin dhe gjakun e të parëve, atyre klerikëve, atyre njerëzve të shenjtë që kanë vdekur në këto biruca, janë dhunuar, janë poshtruar, mos shkoj për kot, se do ishte një tmerr i madh për ne. Unë ju falenderoj dhe Zotin animoj gjithë. Unë kam emocion dhe ndryshe nga para folësit do të them që do të shoh të ngjarjen sot me një notë optimiste. Në fakt, jo rastësisht në Shkodër, ne shpeshherë organizojmë pikrisht takime që hedhin dritë mbi kujtesën dhe hedhin dritë mbi vuajtjet dhe persekucionin e një sistemi diktatorial komunist në Shqipëri që më shumë se kudo në Shkodër ishte pa shoqë. E në ndryshim ndoshta nga shumë edhe qytetet të tjera, Shkodra vazhdon me forcën e fjalës, me forcën e qëndrimit dhe me forcën dhe karakterin që e karakterizon si një popull, të kujtoj pararësit e vetë, martirët, ata që vuajtën, u internuan, u persekutuan, familjet të tëra, nga Shkodra, Veriu, Malësia, nga Qarku, nga Veriu i Shqipërisë të cilët patën një vujtje që ndoshta ishte ndër më të rallat kur bëhet fjalë për një sistem totalitar. Edhe sot, unë jam shumë e kënaqur, e besim plot që edhe ky është një demonstrim, pikrisht një qëndrimi që një popull, një qytet, një qark, një vend, man për kundrejt asaj historie të dhimshme të një populli që do duhet ta kujtoj, e në këtë rast Shkodra ka meritën e vetë. Dokumenti apo publikimi që sot Këshilli i Qarkut Shkodër promovon është vazhdimësi e një pune të vazhdueshme që në nivelin vendor, por edhe në nivelin rajonal sidomos, kryhet nga studiues, nga Shkodra dhe të tjerë nga Shqipëria që hallin dritë me historinë tonë. E duke qenë një dokument i shkruar, ai mendoi që është i qëndrueshëm e do të vijojë të lexohet nga ata që në vitet e ardhshme do të kenë mundësinë ta shfletojnë. E ndoshta ne nuk do të jemi gjallë. E në një farë mënyre, me këto hapa ne bajmë të mundur që të hallim dritë e të mbajmë në jetë historinë e dhimshme të paraardhësve tanë. Unë dua të falenderoj të gjithë ata që kanë punuar në konferencën e një viti më parë të organizuar nga Këshilli i Qarkut. Këshilli i Qarkut që bën të mundur që ky dokument dhe ato punime të shkruhen dhe të publikohen në një format lehtësisht të lexueshëm por atëkëndshëm, por çdo që don është pjesë e historisë tonë, por edhe kur bëhet fjalë për turizmin kulturor dhe historik, për të gjitha ata vizitorë që vinë dhe vizitojnë këtë muze, e do të mund të shohin në vijim të dokumentave të tjerë të shkruar edhe një që është shtuar pikrisht në sajt të kontributit të Këshillit të Qarkut. Dita e sotshme është një ditë homazhi, është një ditë homazhi për të gjithë, për të kujtuar të gjitha viktimat e regjimeve totalitare, e mendoj që për Shqipërinë është një ditë që do duhet për te Shkodrës ta kujtojnë në nivelin kombëtar, edhe në qytetet të tjera, sepse burgje, kampe, familje të internuara, të persekutuara, hoxhallar dhe priftërinë,
të vrarë, apo që kanë vuajtur burgjeve, ka pasur kuda. E prandaj Shkodra bën thirrje dhe tregon këtë jo vetëm me qëndrimin sot, por në vazhdimsi përkundrejt asaj që ka kanë ideale, ideali i paraardhësve dhe ideali për lirinë dhe demokracinë, e për fjalën e lirë, e për vendin ku ne të gjithë duam të aderojmë duke kanë pjesë e Bashkimit Evropian. Unë ju falenderoj, faleminderit për ftesën dhe për mundësinë që më dhatë me fol. Të adhurojmë të madhin Zot, se i kujdeset gjithçka për ju. Paqja, bekimi i tij, qofni dhe mshira mi ato dëshmor të përsekutum që vdicin në burgje, vdicin prej plumit, vdicin prej konopit, dhe sot shumë pak ato kujtohen dhe pluni harreses rrezikon me rami to. Por shpresojmë që jeni ju brezët e ri që do të vinë që ti kujtojnë dhe ti majnë gjithmonë të ringjallun derisa të jetë jeta në këtë vend. Kujtimi i tyne qoftë i përhershëm. Me siguri që në këtë moment jam shumë emocionuar. Për dy arsye. Arsyeja e parë për vendin në cilin jena. Kjo strukturë na kujton një të kalume që për popullin shqiptar, për qytetin e Shkodrës, një të kalume shumë trishtë. Sepse pikërisht në këtë vend janë kanë shumë të parë tanë, vëllezën, motra, të cilët kanë vujt një pjesë të jetës tyre. Një shprehje e vjetër thoshte që kur njeriu kalon harron të kalumin, ngjarjet rrezikojnë që mu përsërit përsëri, që mu rikthy edhe herna. Prandaj ky moment, ky aktivitet na ndihmon për me freskuar edhe herna memorien tonë, për me nxjerrë edhe herën dritë atë kalume të dhimbshme popullit tonë shqiptar. Më kujtohet këtë moment një fjale Dom Simoni Banit, i cili thoshte që kur një sistem mohon lirinë e fesë edhe lirinë e personit, ai ka me sjell vetëm shkatrime, vetëm vujtje në një popull. Pikërisht gjitha diktaturat, të cilat i ka kaluar shekullin i kaluar, kishin si bazë këto gjërat përbashkëta, mohimin e fesë edhe lirin e popullit. Ky vend na kujton edhe këtë gjë. Ku shumë meshtar pikërisht kanë kaluar këtë vend sepse kishin si ideal të tyre besimin në Zotin. Shumë vllazën e motrat ton kanë vujt sepse fenë e kanë pas parim të jetës tyre. E nga ana tjetër edhe lirinë e shprehjes, lirinë e zgjedhjes, lirinë e të vendosurit. Prandaj le të jetë ky moment që jetën tonë me ripërtëri, sikurse tha dhe i nderuami që me besim në Zotin, sepse ai është themeli jonë. Kur njeriu ka fenë, ka besimin, ka gjanë ma kryesore në jetën e tij. Të të ndihmojë i madhi Zot që me të vërtetë në jetën tonë me kanë njerëz të cilët kanë ideale të mira, ideale të shnoshta, e që të mendojmë gjithmonë për të mirën e përbashkët. A dhe jarë falëndërës.